Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve, ju këtu në sallë dhe telespektatorët, pra drejt për së drejti nga studio nr. 2 e televizionit, për spektaklin Miss Albania 95, prononcohen politikan, antar të qeverisë dhe parlamentar. E pra, fillojmë më njëherë me ftuarin e parë, natyrisht si më i vjetri, Kapelja Ekologjike. I lutem, zotin amik, pa që mendim keni juve për Miss Albania 95? Në misin ne kemi gjanë? E ne dëmë fa... E ne të gjithë të adinë se Miss Albania është lojëtësit amerikane? Ashtë tanë se grabot kanë me miset ka shku në korpus për videoklip? Ashtë gabit, ne kemi dhona sigurta se ato kanë shku në dojtë në Ohio të shtetet bashkumet Amerikës. E një atje kanë taku zotrin e nderu, Milošević, Tudjman, Izetbegović. E në më thënë, është vendosë pa qënë Bosnjak. Ne si parti kemi mendimin tonë, nuk ka pëse vajzat me uvesh me gjithfar le kurnash, e ne me gjithfar të pash lajle i lullesh, në asim njërë, o mirë, që femna prej bukurisë të dalë nudo, pra, o mirë me dalë datë, e ne ne të këqyrna, e të shtofna trupin e femnës, e ne të shtofna gjoksin, e ne komët, e ne masanej, të vendosim për kushtetutën. Falemderit, me të vërtet i meriton dorë fitje, të vërtet i mrekullueshëm, ashtu është. Atëre, na falni zoti Zhulali, kërkojmë dhe... Kërkojmë dhe prononcimin tuaj. Miss Albania 95. Natyrisht. Zhvillohet në kuadrin e integrimit të Shqipërisë në NATO. Ushtria shqiptare, sa të shikoj spektaklin Miss Albania, do të rrisë në mënyrë të menjëhershme e gatishme për ushtarak. Gjithashtu, është kënaqësi për mua që të raportoj se së shpejti do të organizohet një lojë ushtarakes bashkë me miset. Me kodin Yrra Byrra 95. Në përfundim të kësaj lojë ushtarake, misit fitus do t'ja kurdojmë palas një avion bombardues B-52. Miseve shoqërus do t'u japim nga një kuti me dinamite kapsola. Natyrisht, vajzave të tjera, ndihma në ushqime dhe shmafje, kuptohet të tajtura, fasule, oriz, vajet tjera. Ju falenderit, ju falenderit. Atere, letë kalojmë e t'japim fjallin në opozitës. Natyrisht, pra, po ju që mendim keni përmisin? Do të them, dy fjallë. Qëfar i ka dhënë në pëdëja? Misë Albanis. Unë do t'ju thonë më pi nga Bergjeros. Sa të marim pushtetin e misit, do t'i blejmë fustan. Do t'a qojmë në reklamën e salamit të patë të tajsa të ngopit. Na thonë se ne jemi marxistë. Zotërinjë, unë ju themë se marxin, këtë dishtë e bukështuarërë, ka bërë misin Gjermanë. E për deri sa, Marxi, ka qënë misistë, atër e miset janë Marxiste. Të rojë Marxi, atër e dhe të kaloj me njëherë, do të në falni pavërësisht në hierarkia, të japim kralën kryetarit të parlamentit shqiptarë, zotit Pjetër Arnori.
Zodri Polovedor. Nuk është asfak e drejt. Që i për misë Albani janë të vendosë një ujë kontare, të nërkontare. Misë i Zodri ka për të kalonë në parlament. Do të asë bërthej mirë. Do të kalojmë në në vërderë, Zodri. E pasaj të shpallim. Unë i kam propozu kryesisë që misë i shqiptarë tja të shohet kryetarit. E kuptojë, Zodri, kryetari jam unë. Po mirë, dakord, po si me ndoni ju, si e kërkoni misin? Po, Zodri, pak edhe qartë. Ase vogël, ase madhe. E thot ka nga kolonjare, unë e këndoj. Ase vogël, ase madhe. Tamam. Unë për shikoj nënë për nënë. O, Zodri, aha dhe ka, u të kram. Atere, se anë të mjëllet, parlament i shpërndajet, zgjedhje nuk ka. Pas këti humorit të këndshëm dhe te përmiqësor nga Gron Vakaj, do të vim në një tjetër moment. Një vit më parë në spektaklin Miss Albania, një nga bukuroshet tha: nuk janë këto vajza, nuk është Shqipëria pra që do t'a bëjë një mis, por bukuroshet do t'a bëjnë Shqipërinë mis. Dhe ne këtë vit, për të krijuar një imazh më të ri të vendit me demokraci të re, shkuam në Korfuz ku u xhirua një videoklip. Le ta ndjekim. Njëzetet tre pretendente të reja për fronin e Miss Albanis 95 në një odise moderne, pa peripeci, ku në shdo moment e ndjen vetën të privilegjuar. Ishulli i Korfusit. Për shumë prej tyre, ishte kjo uftimi par drejt i bote që deri para pakohësh duke i e paritëshme. Korfuzi është në fest. Autobuzi s'mund të hyjë në qytet. Një polifem me veshje polici përball këtij uliksi me emrin Petro Asonitis. Ciklopin e tundon bukuria e vajzave dhe finalja ndryshon nga jo e Homerit. Grupi i prir nga mikpritësi i shqiptarve Asonitis bën vizitën e parë në kështjel. Kështu, kjo botë antike ku ndihet fryma e perëndive të Olimpit dhe e heronjve Helen, shkelet nga perëndeshat e sot me shqiptare të bukurisë. Një monument që të bënd të përvoj sensacionit të veçanta kjo kështjel, por me të bukuroshet shqiptare se kanë dirë vete më pak të bukura se Artemida, apo Athena, Afrodita, apo Hira. Pastaj është Dionisi, perëndia e gëzimit që zbret mes qytetit me muzikën, lojrat, veshjet, ngjyrat, një kombinacion tradit, fantazi, art. Intuitive. Perëndeshat shqiptare spikatin në qendër të kësaj tabloje jo vetëm për hirin, jo vetëm për shijet, por edhe për personalitetin. Në fokusin e televizionit më të fuqishëm privat të Greqisë Antena, ato i kanë kaluar caqet e artit me të vetëndjeri në një misionarje të suksesshme diplomatike. Ndërsa Telekorfuzit që duke ftuar vajzat në studio ka kapur një kuotë lartë audience, i është dashur tur flamujt e sulmit duke shfaqur imazhin e vërtet të fqinjve. Një tjetër luk, një tjetër ajër në palatin e Akilit që edhe në ditë të ftohtë të ndjell qindra e qindra turist nga gjithë bota.
skulpturës, Akili duke hequr shigjetën nga temra, duhet të shtrathuar edhe nga objektivat e aparateve fotografike. Shumë prej tyre kanë fiksuar bukuroshet shqiptare që sot rastësisht gjenden në tembullin e superheroit, por s'është as pak rastësore veshja e tyre që i bën vizitorët të ndjehen nga pak Helen, nga pak Trojan dhe më shumë Ilir. Bie mbrëmja si që ndodhë që hyni dhe ublatohen terore e dhurata, një kurban që ndoshtë atësënon paksa djetën e vajzave, por që e mbyllë ditën si festret një tryhës e tolikë. E nesërmja, shek një tjetër vizit të veçantë, atje ku natyra ka dhuruar me bujari dhe njëriu ka ditur të vlerësoj këtë dhuratë. Në këtë fund të tori, janë rrezet e fundit që mund të përfitojnë turistët, por edhe miset shqiptare në këtë plazh prallor, ndërkohë që nga një anë tjetër e Mesëdheut, ka mbritur lajmi që Monika Zguro, Miss Albania 94, ka fituar trofenë shoqëruese së tretë të Miss Europës. Një tjetër gëzim, për bukuroshet që kthehet në fest në hotel Ajos Gordis. Koreografia ka si autor temperamentin e ngjashëm të dy popujve. Këtë fest, shumë pak e ndan nga këtimi, provat, përgatitjet, për natën e madhe të konkursit. Epilogu është një parade improvizuar, një paraqitje bukurisë, elegancës dhe karakterit të tyre bukuroseve vetëm të rëndesha shqiptare të bukuris, apo misionare të diplomacisë.